Adhe Gjeravina ish konkurenti për Putan, është përfulur shpesh për një lidhje dashurie të mundshme mes ti dhe moderatorës Bura Zemani, do nëse është muhuar nga të dyja palët. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Ai gjithashtu është përfshirë në situatën Bura Donald Beatrix, ku ka shprehur mbështetjen për Burën në këtë situatë. Pavarësisht se ka mohuar, Adheu ka hedhur një postim që ka ringjallur dhe njëherë dyshimet se ai mund të ketë një pëlqim për Burën. Ti je si Bura e bukur por e ftohtë, shkruhet në Instastoryn e publikuar nga Adheu. Kjo nuk është hera e parë që ai bën të tilla postime, që janë interpretuar si mesazh për Burën nga ndjekësit e tij. Teksa një nërdhjet po krijohet shumë zhurmë për tre këndshin Bura Donald Beatrix, atë dhe u ndau një foto nga palestra me një varse, për të cilën pyeti ndjekësit nëse duhet ta heq apo ta mbaj. Ky Instastory erdhi vetëm një ditë pasi Bura hoqi varsën e dhuruar nga Donaldi.